Dy dit pasi vrau Omer Mziari ish bashortën dhe vllajën e saj në Kodërrëshen. Autorit Fatmir Koleca i ka dhënë fund jetës pas ditën e sotme. Gjarja ka ndodhur në banesën e tij në fshatin Zejment Lezhës, ndërsa prej dy ditësh policia dhe forcat rreneja ishin në kërkim për kapjen e tij. Policia thotë se kishte bërë lokalizimin e Kolecit, i cili në orët e pasdites është futur nëpërmjet pyllit në banesën e tij në fshatin Zejment Lezhës. Forcat e ndërhyrjes shpejt të Shkodrës kanë krijuar perimetrin e jashtëm të rrethimit banesës dhe i kanë bërë thirrje autorit që të dorëzohej, por si kundërpërgjigje ai ka hapur zjarr me breshëri ndaj FNSH, duke plagosur dhe një efektiv. Në ndihmë të FNSH dhe policisë lokale kanë shkuar dhe forca speciale Reneja nga Tirana, ku kanë krijuar një rrethim të dytë dhe i kanë bërë thirrje autorit të hidhte armën dhe të dorëzohej, por në kushtet e refuzimit për të dorëzuar, Koleca nuk ka parë asnjë mundësi tjetër shpëtimi dhe ka qelluar vetëm me armë zjarri. Ngjarja që tronditi mirëditën ndodhi mbrëmje 25 shkurtit, ku vlla e motur u ekzekutua në oborrin e banesës në Kodërrëshen. Nëna tre fëmijëve Esmeralda Filopati, 36 vjeçë, dhe vllai i saj Vladison Filopati, 34 vjeç, u qelluan nga ish bashorti me breshëri Kallashnikovi. Mësohet se Esmeralda dhe Fatmiri prej 3 vitesh ishin të ndarë, ndërsa kishin edhe 3 fëmijë.